Kandidati për presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump u qellua ditën e shtunë në një atentat që mund të rezultonte fatal për jetën e tij. Shërbimi sekret i Shteteve të Bashkuara boheton se si autori i atentatit ndaj ish presidentit Trump arriti të afrojë aq pranë sa që arriti të hapë zjarr dhe ta plagosë atë me një armë të stilitar. Ngjarja po konsiderohet si një dështim i thellë i agjencisë së shërbimit sekret. Atentatori Thomas Matthew u ekzekutua me njerë në vendngjarje, ndërkohë që Trump pësoj lëndimet të leta në vesh, jashtë rrezikut për jetën. Si pasojë të shtënave, ndërroi jetë një qytetar që po merrte pjesë në tubimin e Trump në Pensilvani, si dhe u dëmtuan dhe dy persona të tjerë. Për të folur më gjatë rreth kësaj çështje, kam dëftuar gazetarin ton Franci Mërkurit. Përshëndes Franci. Përshëndetje Ledio. Juve e keni ndjekur si ngjarje, a mund na bëni le të themi rindërtimin edhe një herë të skenës si ndodhi atentati ndaj presidentit ose ish presidentit edhe më sa kandidatit për president në Amerikë, zotit Donald Trump? Atëherë mund të themi me plot gojën që Donald Trump është me fat që është gjallë. Pasi plumbi i ka kaluar shumë, i ka prekur veshin në fakt, dhe por megjithatë dëmtimi ka qenë i lehtë dhe jo tepër serioz. Ne kemi bërë një rindërtim të skenës si ka ndodhur e gjithë ngjarja. Kjo është zona ku ka ndodhur tubimi. Zona quhet Butler Farm Show, pra ndodhe pranë qytetit të Butler në Pensilvani. Kjo është një zonë e cila shërben për mbajtjen e një panairi të produkteve bujqësore në këtë zonë dhe është caktuar si vend për organizimin e tubimit. Aty kemi vendin ku ndodhi Donald Trump, pra kemi skenën ku pasti ishin mbështetësit, ndërsa në pjesën poshtë kemi mbështetësit e tjerë. Ndërkohë që atentatori 20 vjeçari ishte vendosur në godinat që kemi këtu, pra në një distancë jo më shumë se 150 metra nga vendi ku ndodhi Donald Trump. Pra kjo është, ndërkohë që shërbimi i snajperave ndodhej në pjesën e sipërme të godinës, pra ku ndodhej pas presidentit Donald Trump. Po. Dhe atentatori qelloi 4 herë në drejtim të presidentit Trump. Vlen të theksojmë se ai ka përdorur një armë gjysmë automatike, e cila është AR-15, 508 mm, e cila është tepër e fuqishme në fakt dhe mund të qellojë në precizion të lartë në një distancë prej 500 metra. Pra këtu distanca ka qenë 150 metra dhe ndaj ka qenë goditja shumë precize. Juve tha që distanca nga atentatori tek presidenti Donald Trump ishte jo më larg se 150 metra. Pa. Si është e mundur që ka ndodhur ky sulm dhe ndërkohë shërbimi sekret amerikan nuk ka marrë masa, pra ka dështuar shërbimi sekret në këtë rast? Në fakt, këto janë dhe pyetjet më të madhe që ngrihen tashmë në Amerikë mbi shërbimin sekret amerikan. Pasi ligji për shërbimin sekret amerikan thotë që çdo objekt i cili është në një lartësi nga ku mund të qellohet drejt presidentit duhet marrë përsipër dhe të ketë persona pra të shërbimit sekret. Në këtë vend nuk ishte asnjë person të shërbimit sekret dhe ata thonë që ja kishin lënë policisë lokale. Në fakt që duhet ta merrnin ata përsipër dhe të mos lejonin që 20 qartë të hypte në atë lartësi dhe të kishte një fushpamje shumë të qartë të presidentit nga dhe ku mund të qëllonte. Gjithashtu një pikë tjetër në lidhje me pyetjet që janë ngritur mbi shërbimin sekret është edhe mbrojtja që i kanë bërë Donald Trump. Po ta shikojmë në video, ata mundohen që me duar të mbulojnë fytyrën e Trump në qoftë dhe nuk kanë pasi kanë ndodhur ngjarja dhe nuk kanë pajisje metalike mbrojtëse që përdoren në raste të tilla. Pra kjo është edhe një pikë pyetje pse nuk janë marrë masat paraprake Franci, në historinë e Amerikës kemi parë disa atentate të bujshme, le të themi, ndaj krerëve të shtetit. A mund të na bësh, le të themi, një renditje apo mund t'i përditësojmë bashkë? Po. Të janë presidentët e vrarë të Shteteve të Bashkuara. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi 4 atentate të cilat janë finalizuar me vrasjen e presidentëve në detyrë. Më fal, ta kalojmë edhe një herë te slajdin. Po, i lutem regjisë edhe një herë grafikën e mëparshme. Pra, të bëjmë një sqarim të shkurtër, e pas kalojmë shpejt te slajdi tjetër. Kemi presidentin Abraham Lincoln, i cili është presidenti 16 i Shteteve të Bashkuara, është vrarë në vitin 1865 në teatrin Ford në Washington nga një aktor John Wilkes Booth. Ndërkohë që kemi presidentin e 20 James Garfield, i cili është vrarë në 2 korrik 1881 në Washington, u qëllua nga Charles Guiteau, i cili është një avokat i dëshpëruar për një punë si në punë civil. Kemi William McKinley, i cili është presidenti 25 i Shteteve të Bashkuara, i vrarë në një atentat në 6 shtator 1901, ku plagos fillimisht në Buffalo dhe ndroi jetën më pas në spital. Kemi dhe John Kennedy, i cili është rasti më i freskët, i cili u vra në Dallas në 22 nëntor të vitit 1963 nga Lee Harvey Oswald. Ky le të themi i katërti është le të themi. Është i filmuar pra që ka dhe pamë. Atentati më i famshëm ndaj presidentëve amerikan. Mirë Franci, falenderoj për gjithë përmbledhjet që bëre. Faleminderit.